السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا بما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من الشروس فلنتمي تقول لهم الله سبحانه وتعالى باشر ذكين الله شوف متدرعوا التي محمد صلى الله عليه وسلم لفاميليا التي تفاصل تدرعوا بشوفة التي بسنين لم تجد تطاش يليكن لبسروا التي دي التي تنجكين Vlezën të dashëm, të gjumona ka kumë e folën pak për namazin e udhëtarit. Dhe ta përsërisim përsëri këtë temë, për të sqaruar në 2-3 pika, në mënyrë që me qenë besimtari sa më i qartë. Vlezën të dashëm, sikur se përmendëm, ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam, që kur niste ndër një hoftim të gjatë, atëhere e shkurtonte dhe e bashkonte namazin. Pra, ka një justifikim të pranueshëm. Fetar që vën, ja lejon robit, ja lejon besimtarit që të mundet të bashkoj dy namaze, jo vetëm kaq, porse edhe t'i shkurtoj ato. Ajo që kanë ra dhe për djetarët duke marë parasysh edhe hadithet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, është se çështja është paka shumë e përcaktume. Si është e përcaktume? Pra që ka një farë largësie, që deri në atë mas, ose mas asaj, ty të lejohet të bashkosh namazin, edhe nuk është thjesht udhëtimi, fjala udhëtim. Gjejmë në shumë hadithe të cilat e kanë përcaktuar udhëtimin, do të thonë, mbas të cilit i lejohet besimtarit me shpërdu, ku e kanë thonë 4 burrë. Më përpara kam pas, do të thonë, disa terma të cilat tregojnë një largësi, një distancë të caktuar, siç themi në zemër për shembull 1000 kilometër kaq. Atëherë kam pas edhe disa terma që kanë një distancë caktuar, porse të konsiderueshme. Ajo që ka ardhur vetëm argument të caktuar, thuhet 4 burut. E burut është një largësi po thuaj se 20 km. Pra, kur thuhet që ka qenë 4, atëherë 4 në 2 të 8, do të thonë, 80 km e sipër është një distancë e konsiderueshme, e cila mas saj ja lejon besimtarit që ta shkurtoj dhe ta bashkoj namazin. Një gjë tjetër që përsëri edhe kjo do pak si ani. Kur fillon shkurtimi i namazit? Me lejnë e Zotit, jenë njës në mjes, kemë shku dhe në shkodër. Dhe shkash këmë një, kemë shku për shkodër, nga Tirana në shkodër. Mirë po, është a fund koha i lesë, aqësh, në rëndon një matinë tate, misë nga, unë njëse të zunë në mazi i lesë, rrugës, në rinas, vorë, varë të një, zunë në kamës, pra të kapi në mazi i lesë aty, edhe thunë me vetën tate, më njërë, po shkoj për e falë në mazi,
他跟我说：“我跟你签。”Pra që ta jash të rëtori Tiranës, qytetë, se ka për bashkia Tiranës, se ka për bashkia Kamzës. Pra që delë nga zona e qytetit, ku delë nga zona e qytetit, nga kufi i qytetit, atëhere këtu i lejohën dhe presimtari me shkullu dhe me bashkun e mëzën. Pra dhe falile në Kamzës, ka mundësi që me bashkun, me namazin e qinis, pra e shpejton namazin e qinis, por edhe ta shkurtoj atë. Vetëm se, një gjë që e tham, që në qoftë se ti e udhëtar, edhe imami është ben Ali, do falesh si ben Aliu. Pavarësisht se ty të lejohet, mos lutni për shkak që mund lejohet, mos fal dy rekate, ana rri ulesh me tehiat derisa të vi imami, marrë jo, do djegësh imamin. Do falesh 4 rekate me imamin, pastaj jep selam imamit, do qohesh dhe apë që ka mëtë për i qinit dhe dhe falë është dyre të atë në mozën e qinis. E zemë ka marru në mozën, shko po falë e vetëm ti, falë në mozën e i lesë duko, jepi ka mëtë për sëri, falë në mozën e qinis. Pra, kur fillon të falja, shkurtimi dhe bashkimi fillon, basi kalon dhe dhe jashtë kufive të qyteti, kur ti ke fiksimi një udhëtim të gjatë një vend të largë. Jo tu, zonin e mozit tu dhe falësh si venali, jo si udhëtar. Jenis për rrugë, dole e qytetit, atëhere e falë në mozit si udhëtar. E falë në mozit si udhëtar. Pra, mos më nga tërë se në dikushi, a u da, mund një opinion që ka qenë një vizion të deri në rinas, deri në borë, deri këtu, deri atje shkurtohet në mozi. Jo, në mozi nuk shkurtohet në atë një. Në qovë se ti ke përshku në vorë për të këtë në Tiranë. Në qovë se ti ke përshku në dajtë për shingjerë që ti ke për të këtë në prapë në Tiranë. Dë shkash në durës në kapaj dhe të e shpërësëri në Tiranë. Sa është? A është të dhjetë dhe sipër? Pa. Këtu? Pa. Ashtë e pranushme. Sepse janë argumente. Kanë pason sahabët që këshëlloshin njerëzit mos fjurrejnë juve të lota që i keni këtu. Por se në mozën të falni, në mozën të shkutoni, në qofë se nuk keni këtë distancë. Edhe përmendë. Profetë sallallahu alaihi wasallam kur unisë për umre, kur unisë për haqë në mozën të gafofshat, dhe është një zonë në dine që quat dhil hulejfe. Dhil hulejfe. Aty e haqin të gjithë ata që dalin nga Medinja, në Rasulit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë aty veshin robën e ihramit. Robën e ihramit. Edhe është lartësia më e madhe. Sepse midis Mekës dhe Medinës është afro 500 km. Pra është zona më e largë që vishët i hramë, pra rrinë u thënë robi afro 500 km duke qenë i veshur i hramë. Ka pika tjera, por se janë shumë më afër Mekës. Janë shumë më afër Mekës. Pra profetis sallallahu alaihi wasallam, kur arriti në këtë zonë, e shkurtoj dhe bashkoj namazin. E shkurtoj dhe bashkoj namazin. Kjo është afërsisht 18 km në dalje të Medinës. Pra qartë vëllezër, pra mos më ngatru. Gjithmonë, kur ke udhëtim të gjatë, atëherë shkurtohet namazi. Dhe kur fillon shkurtimi, kur ti kalon qytetin. Tu fillon lejimi shkurtimi. I gjohë, ty do bote namazi obligim këtu. Zonë i reja, Tiranë. Mirë për s'pate mundësi, jenisë. Qa dhe bësh? Arritëm shkodër. Atëherë, e falë namazin, e falë namazin. Atje do të falësh namazin do të 4 rekatë. Mirë për, në qafë se të të shbohë obligim, duke qenë se i e uftarë, që mund të falësh edhe 2 rekatë. Mirë për,
formar për shkak të udhëtimit, edhe derisa ai të shpëtatet në falë namazit. Prapë të falësh 4. Prapë të falësh 4. Se në rastin e parë ti të bëj obligim namazi i plot. Por se ishte për shkak të fatit edhe nesër. Por sa atje u kthen edhe prapë në shpëtatet. Pra nuk merret për bazë udhëtimi. Nuk merret për bazë udhëtimi. Xhumase, Xhumase, surat Xhumase, thot,
Oni që keni besuar, kur të thirrët ezani ditën e xhumas, ezani i ditës së xhumas. Mirë po ne një gjemë dy ezane, kush prej dy ezane është? Ashtë ezani i dytë. Ashtë ezani i dytë. Kur thirrët ezani, në të cilin ka hyrë imam i hadithin hutbe, atëherë lejni shqipterje, është haram, çdo pare që e merë ke haram. është haram në bërë shqipterje në bërë në gjumas. Thes au ila dhikri ila, nëzitoni në përmendin Allah, pra nëzitoni në shpinë Allah të aty ku përmendat Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhe u lbejrë, leje i shqipterje, dhali ku më khajru lëku im kuëmën të më ta'le mund, kjo është maj mirë për jush. Në qovë se përkujtoni dhe dini. Pra i kanë zhitë Allah subhanahu wa ta'ala dhe u ka obligu besimtarve namazin e xhumas dhe ju a kanë ndalu atyre çdo lloj aktiviteti në këtë kohë. Pra çdo lloj aktiviteti që e kanë besimtarët në këtë kohë do ta ndërpresin dhe të shkojnë me u fal bashkërisht në një gjuhë imamit. Në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu u zgjeru shumë qyteti dhe Uthmani duke e njohur mirë sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam urdhënon njërin nga besimtarët që të thirrë ezanin tek tregu, në një vend të lartë tek tregu, që është ezani i parë sot. Dhe kjo që ti përkujtoj njerëzit që ka ardhë koha xhumas dhe të bëhen gati për me shku në xhami dhe në ufal, edhe mos kalojnë në minutin e fundit. Sësa ku vijaj dhe këtë sa ku pjytën, të që me sa përja për se të bëhen gati, rrezik ka marru në namazi, jo për hytja. Pra kjo, në bas të asaj që ka thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, ndiqni rrugën e katër halifeve të drejtë. Pra nuk i bëjnë gjona dhe ezani qarë është, për qarë ka ardhë ezani për kujtim njerëzve që ka ardhë koha e namazit. Pra nevoja e dy ezanëve dhe të gjeti për deri sa njerëzit, dhe më thonë, qytetet janë të mëdhaja, dhe nuk janë se janë i kanë shpia të një tjetë në gjami, janë djetë pas me shpia të afer, vetëm atë gjami ka, s'ka njerëz tjerë, atë një ezani për kujtëm dhe i bindet dhe së parë. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nëjfali në dhe gjinahat. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nëbëgatoj në dhe në dunja dhe në akhirat. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që në lehtësoj në dhe mujnë e mahnushën të Ramazanit. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nëbëgatoj dhe të nëjabi në dhe për njërësive të ti. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'i përsosi punë tona, t'i boj këtë punë të sinqerta për hir ti, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që mos ta lejë asnjënin prej nesh vetëm se me gjinafe të falme. Mos dali asnjëni prej nesh vëllezër vetëm se me gjinafe të falme nga në këtë ditë të xhumat. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që na ngrej gradat në xhennet, na falë dhe na mëshirojë me mirësinë e tij. O sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala rasulina.